Rikthehemi në studio të nderuar shikues në rubrikën Opinion këtë radhë, i ftuar ditën e sotme është analisti mentor Nazarko nga konica.al. Faleminderit që pranuat ftesën, gjithmonë kënaqësi. Përshëndetje. Tashmë është zyrtare dhe jo vetëm për në Shqipëri, por edhe në Kosovë e Maqedoninë e Veriut. Rajoni është gati të presë qindra afgan të cilët do të qëndrojnë përkohësisht në vendin tonë, tranzit për shkuar më pas në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ka patur në fakt debate të shumta lidhur me mikpritjen që Shqipëria po i bën atyre. Ju si e keni parë, çfarë tregon kjo për vendin tonë? Po duke ndjekur këto diskutime, unë nuk do isha i njëti mendim me ju që ti quhe debate të shumta. Nuk ka pat debate të shumta. Ka pat diskutime, të cilat her pasere kanë qenë divergjente, pra përplasëshin, por këto diskutime janë dëshmi e, po themi, pasurisë mendimin që ka opinionin në publik, pra nuk ka patur asgjë problematike. Dhe në shumë prej tezave që janë hedhur nga palë të ndryshme, nga zërat të ndryshme autoritar, ka çerek të vërteta të plota, pra ky është një, në ato që ka thënë Rama, që ka thënë opozita, që ka thënë zëra të tjerë, ky është një operacion që Shqipëria duhet ta bënte. Duhet ta bënte për shkak të faktit që është një antar, po themi me një pozitë caktuar i bashkisë ndërkombëtare. Vitin që vjen Shqipëria bëhet antar e Këshillit të Sigurimit për 2 vjet. Shqipëria në historinë e afërt moderne ka qenë përfituese e një bujarie ndërkombëtare, e Italisë apo e shteteve të tjera perëndimore, kështu që kishte një detyrim moral, ka një detyrim politik, politiko-ushtarak që vjen për shkak të qenit pjesë e NATO-s, ka një detyrim tjetër ndërkombëtar që vjen për shkak të qenit po themi nga përfituesit e aleancës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kështu që në këtë kuptim ka një shumë arsye që e bëjnë këtë veprim si veprim të detyruar. Shqipëria, unë mendoj që i ka kapacitetet që t'i presë logistike, sepse imagjinoj që për pjesën tjetër shpenzimet besoj që Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo NATO do ta zgjidhin këtë çështjen e trajtimit të tyre financiar. Kështu që është e vërtet, kjo është ajo çfarë duket, është e vërtet dhe ajo që thonë zërat caktuar të opozitës që po nga ky operacion përfiton në pikpamje të subjektivitetit ndërkombëtar, do të thotë të forcës ndërkombëtare, ndikimit ndërkombëtar, kjo qeveri, ky kryeministër, apo ajo duke u bërë i dobishëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës tani, pret për benefite të caktuara. Dhe kjo është e vërtet, nuk ka asnjë çudi këtu, domethënë në të gjitha ato që janë thënë, pra nuk ka asnjë çudi. Të gjitha janë të vërteta, qoftë edhe ato që thotë një ekspert i Afganistanit si dritan dhe mire, që shkoni po vinë disa njerëz të cilët, ose qindra njerëz, cilët ka një kulturë caktuar sociale, dhe të vendosin kontakt me kulturën tonë, e cilë është kulturë evropiane, mesdhetare, apo jo, mund të ketë rreziqe për dyjmë praktet të veçanta, nga cmime, e tjera, tjera. Kështu që të gjitha këto që po thuan janë të vërteta. Ama thelbi është që Shqipëria bën mirë që e rrit prestigjin e vet ndërkombëtar, duke qenë ndër të parat shtete që i pranon këta njerëz. Si rrit Shqipëria prestigjin e vet ndërkombëtar, kur nga ana tjetër shumë vende të Evropës nuk kanë pranuar? Po pikrisht, se kanë pranuar, se po ta kishin, po të kishin pranuar, kjo që bën Shqipëria nuk do ishte diçka e veçantë. Nuk e kanë pranuar për arsyet e tyre të brendshme, për shkak se janë të prekur nga fenomeni emigracionit të paligjshëm, për shkak se janë, po themi, destinacionet të privilegjuara të këtij emigracioni, dhe mendojnë që pranimi i tyre do të ishte si sinjal për ardhje, për ardhje të tjera të paligjshme gjithashtu, ndërkohë që Shqipëria nuk e ka një problem të tillë. Unë mendoj që njerëzit që vinë nuk janë njerëz të po themi të pa kualifikuar dhe në pikpamje profesionale. Janë njerëz të cilët kanë punuar me ushtrinë amerikane. Flitet për njerëz të shoqërisë civile. Specialitetet, jo, po ata janë të ndryshëm, ata kanë mund të kenë punojës thjesht, nga punojësit e po themi e atyre kompanive të higjienës që janë marrë me tualetet e kampeve amerikane,
apo jo, ose kampet NATO-s, deri tek përkthyesi, deri te shoqëria civile, deri te zyrtarët caktuar, deri te, po themi, agjentura amerikane apo agjentura perëndimore. Pra, janë njerëz të cilët kanë një minimum ose kanë si cilësi të përbashkët faktin që kanë jetuar, kanë bashkëtuar pajtushëm me perëndimorët. Pra kanë zanate, kanë aftësi, kanë shkatësi të cilat i bëjnë të përshtatshëm për shoqërinë tonë. Pra nuk janë njerëz të cilët vinë direkt nga ato malet e Afganistanit dhe zbresin në midis të Evropës dhe gjenden si peshku pa ujë apo si astronaut në hënë. Jo, ata janë njerëz të cilët kanë disa cilësi profesionale apo njerëzore që i bëjnë të përshtatshëm për të integruar minimalisht në këtë shoqëri. Unë e besoj atë që thuhet që po, këta janë për qëndrim përkohësh. Domethënë, por edhe nëse një pjesë e tyre mund të qëndrojë, ne nuk kemi një shoqëri e cila, po themi, rrezikohet ajo përbërja etnike nga ardhjet të tilla. Kështu që në këtë kuptim janë gjithë ose shumica e faktorëve janë në favor të një veprimi të tillë. Dhe duke se unë s'po them bile as gjë të re lidhe me këtë çështë. Megjithatë, duke se që një vendim i shpejt i marrë nga qeveria apo nga kryeministri Edi Rama, për shumë, sikurse e thashë, i cilësuar si një vendim për përfitimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, a duhet kishte patur transparencë të paktën? Po shko, kjo karta e transparencës është një kartë qesharake. Do më fal që jam kaq i drejtë për drejtë. Ky është një operacion i cili është ruajtur, është mbajtur në sekretësi të plotë. Nga kush? Nga ata që janë ideatorët. Kush janë ideatorët? Janë amerikanët. Për t'ju dhënë një shembull të sekretësisë me cilën është zhvilluar ky operacion, po marrim shembullin e Kosovës. Dhe më duket se këtu është momenti për të thënë diçka të re, disa elemente të ri. Po ta shikonin lidhje me përfshirjen e Kosovës në këtë operacion, ka tre elemente të cilët e theksojnë këtë sekretësi dhe theksojnë edhe një mënyrë, po themi, të veçantë, cilë kanë përdorë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të siguruar konsensusin e vendeve tona. E para, ata kanë zgjedhur të flasin me presidentin. Ishte presidenti ai që foli, që tha në datën 16 korrik, ambasadori Kosnet më ka thënë një porosit presidentit Biden, sekretar Blinken, që të presim qindra, apo ku dion, sa. Ky është elementi i parë. Pra nuk zgjodhën kryeministrin, por zgjodhën presidentin. E cila, për hir të së vërtetës, në këto komunikime të fundit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është kontakti apo bashkëbiseduesja e privilegjuar. Nuk ka deri më tani një kontakt të presidentit, sekretarit të shtetit me kryeministrin Kurti. Nga qeveria ka folur shefi i kabinetit i zotit Kurti, Luanda Lipi, që normalisht do duhet që të merre me pjesën logjistike, ku do vendoseshin transporti, ku do nëse çfarë. Nuk kemi, momenti dytë, nuk kemi asnjë, ndoshta, por nuk kam parë të ju, s'kam parë të Balkan Webi, nuk kemi asnjë qëndrim deri tani publik të zotit Kurti, të kryeministit. Momenti tretë që thekson sekretësinë është fakti që zoti Rama, në daljen e tij të parë të gjatë, ku ai nuk flet për vendim, ai flet për vetë ofrim, apo jo? Ai thot që nuk e di, thot, nëse i është bërë Kosovës një propozim i tillë, por nëse i është bërë, thot, ajo duhet i pranoj. Dhe rreshton disa argumente. Çka do thot që... Kosova është tjetër gjë. Jo, prit, jo, çka do thot që Amerikanët kanë vepruar me sekretësi të plot, duket që nuk i kanë thërë Ramës që ne po flasim me Kosovën, ose nuk i ka thënë Kosovës se ne po flasim me Ramën, ose i kanë thënë që ne po flasim me ju, s'do duhet flisim me të tjerë. Pra, dy ditë përpara se Rama nuk kishte informacion, ose bëri sikur nuk kishte, nuk e di këtë gjë, lidhje me Kosovën. Pra, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë kontaktuar veç shtetet e rajonit, në mënyrë tjetër që të sigurojnë sukses, të ruajnë sekretësisë, sepse gjithsesi ky është një operacion që ka brenda element që lidhen me sigurinë kombëtare. Ata njerëz të cilët vinë këtu,
janë njerëz të cilët kanë bashkëtuar I kanë shërbyer perëndimit. Duke bërë këtë gjë, kanë hyrë në përplasje me ato pjesë të shoqërisë së tyre, me ato grupe brenda po e quajmë botës islame, të cilët janë e shohin perëndimin si armik, ëh? Dhe edhe brenda shoqërisë tonë, edhe brenda shoqërisë shqiptare apo jo, edhe brenda rajon mund të ketë ndjeshmëri të tilla me karakter ekstremist, të cilët janë kundër kësaj. Ëh, mund ta rrezikojnë ardhin e tyre këtu. Keni parasysh për shembull këta mujahidinët që janë vendosur iranian. Edhe ata ruhen me kushte të forta sigurie. Domethënë sepse mund të kërcënohen qoftë nga Irani, qoftë nga ekstremizmi fetar. Kështu që këtu kuptim, ky ka qenë një operacion dhe vazhdon ngelet, se tani është vetëm fillimi, I cili është zhvilluar në sekretësi të plot, në kushte të tilla sekretësie për shkak të atij që është organizatori, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ti nuk mund të për çfarë transparencë bëhet fjalë. Domethënë të bëj në një diskutim, në një debat publik, sigurisht në qoftë se Basha ose opozita kryesore do të kishte bashkëpunim minimal me qeverinë, do të ishte e udhës, ku dëon që presidenti, kryeministri dhe kryetari I opozitës në një takim treshta diskutonin gjë të tillë. Kjo do të ishte ideale. Mirë, në këtë rast kanë patur gjuhë për bashkët. Jo, e kanë fjalën dhe për ta diskutuar, kështu që nuk e di për çfarë transparencë bëhet fjalë. Siç është parë në opinionin publik, nuk ka patur reagime kundra të ndjeshme, do të thotë që 2%, 5%, 10%, 50%, nuk ka patur kundërshtira të tilla. Ajo çfarë po vihet re, që është deri diku shqetësuese, është fakti që pra për shkak të zhvillimeve që po ndodhin në lidhje me PD-n, shpallin ongradat Zoti Berisha e tjerë, është krijuar një lloj ndjeshmërie e caktuar brenda antarësisë brenda atyre që fansave të Zotit Berisha është kryuar një lloj ndjesie caktuar anti-amerikane. Dhe në emër të pavarësisë së gjykimit, të mendimit, janë disa zëra të cilët po flasin për dështim të Amerikës në Afganistan, ëh? Dhe flasin me një lloj kompetence të diskutueshme rreth këtij dështimi. Mirë, këto zëra nuk vijnë vetëm nga ne, këto zëra. Po. Kjo është e para, e dyta. Ka kritika për vendimin që mori administrata Biden, po ashtu edhe administrata e Trumpit, edhe për gjuhën e përdorur nga presidenti I Shtetit Bashkuar. Nga presidenti Biden. Shiko, kjo është e vërtet. Mi po unë jam konservator në lidhe me këtë qasje. Unë intelektualisht mund t'i lejoj vetes në diskutime, po themi, private, mund t'i lejoj vetes që të kem, po themi, qëndrime kritike ndaj Shtetit Bashkuar të Amerikës. Kur unë flas si përfaqësues politik ose institucional, unë duhet të kujdesem që mendimi im mos ushqej, po themi, grupime të caktuara në Facebook, në rrjetet sociale, të cilët e kanë mendjen bosh, ose e kanë en boshen, të cilët prurësi më I parë, ai mendimtari, debatuesi, opinionisti më I parë, I ofron stereotipet gatshme anti-amerikan. Ky është një shqetësim I madh për shoqëritë tona. E kemi diskutuar edhe këtu që ky raport simpatie që ka populli I kombit shqiptar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk është një raport I dhënë një herë mirë, edhe përgjithmonë. Mund të ndryshojë. Kjo simpati që në disa sondazhe optimiste është 80-90%, mund të bjerë, ja këto përplasjet si ky që po ndodhin për shkak të Zotit Berisha, mund ta ulin. Në Kosovë, simpatia e kosovarëve për Amerikën ka rënë ndjeshë. Është në nivelin e 53%. Çka do thotë që kush ka përgjegjësi publike, kujt I dëgohet fjala për te katundit vet, duhet kujdeset kur kritikon Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sepse me gjithë respektin për kolegët e mi, unë nuk besoj që ne kemi kompetencë që të ta gjykojmë atë që po ndodh në një mënyrë më të veçantë se sa ku diu një ekspert I çështjeve të sigurisë kombëtare që është në Londra, që është në Washington, që është në Francë e gjithë tjerë. Ne thjesht mund të riprodhojmë atë çfarë lexojmë.
Gjykimi ynë? Po, nuk po e gjykojm, por jemi të shqetësuar në një farë mënyrë. Jemi të shqetësuar për veprimin amerikan. Po. Po shikoni, unë mendoj që... Dhe një nga shqetësimet është edhe Kosova. Cili është shqetësimi i Kosovës, për shembull? Që mund të tërhiqet. Shiko, ai... Duke patur frikë, sepse... Po, keni të drejtë, shiko, keni të drejtë për këtë që po thoni, por mua më duket më shumë, kjo frikë e tërheqjes amerikanëve nga Kosova është një frikë e konstruktuar. Nga kush? Në kushtet e proliferimit, lulëzimit, harlisjes rrjetet sociale, sot shërbimet sekrete, ishte një raport i shiku që thoshte në kohën e pandemisë, shërbimet sekrete të vendeve armike, të vendeve jo mike, janë përpjekur që të krijojnë një bindje të përgjithshme kundër vaksineve. Besoj e keni lexuar të lehtë. Dhe u kuptua qartë që shërbimet serbe, ose zërat saktuar të opinionit serb, janë përpjekur që të krijojnë bindjen, frikën, se njëta gjë mund të ndodhë Kosovë. E parë nuk ka asnjë lloj paralele, dhe këtu nuk po them diçka të re. E dyta, klasa politike kosovare do duhet përpiqet që ta forcojë marrëdhënien me Amerikën. Vitin që shkoi, 2 vjet më parë në fakt, për saktësi, po dhe në fillim të 2020-s, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidenti Trump, njerëz të afërt i, dhëndri i tij, kërcënuan se mund të tërhiqesh nga Kosova. unë nuk them që kjo do të ndodhë, po nëse ka një probabilitet të vogël që të ndodhë, kjo nuk duhet të ndodhë për shkakun ton. Po kur them tonin, e mendoj Kosovën si pjesë të kombit ton, Pra nuk duhet të vi për shkak të ndjenjës pa kënaqësi që vjen nga Kosova. Kosova, Shqipëria, të dyja bashkë, duhet të jenë unison absolut me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe aq më tepër udhëheqësit politik tanë duhet kujdesen që në publik mos thonë asgjë kundër Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Shkoni, kam folur me njerëz të cilët kanë negociuar me presidentin Rugova në vitet e kur ai ishte gjallë dhe kur janë marrë vendime të rëndësishme. Dhe ata thonë ai ishte një bashkëbisedues i vështirë. Pra i kundështon të Amerikanët propozimit e tyre. Ama në publik, a i kur nuk ekspozoj në qëndrimet të cilat do të ushqeni pastaj opinioni publik, mbështetësit e vetë, simpatizant e vetë, në qëndrime që do të përktheshin pra në anti-amerikane, kritike nda Amerikët. Raporti ju me Amerikë është një aset, diferencial, historik. Kushe mban mënd, sekretarja e shtetit Hillary Clinton në parlamentin e Shqipërisë, kur erdi, tha, kemi qenë bashkë 100 vjetët e fundit, do të jemi bashkë të 100 vjetët e ardhshme. Ne duhet të jemi bashkë me Amerikë. Ky është gjykimi im. Do të thonë, nuk jemi ne në lartësinë me i bërë vërejtje Amerikës. Më duket donkishoteske, më duket autolezioniste, më duket qesharake, dhe më kujton një thënje të këti Harry Fulcit, i cili shtemelusja sa shkollës famshme teknike të golemi dhe pasaj që ka marrë emrin në Tiranë shkolla teknike, cili tha, kur erdha në Tiranë, tha, në fund viteve 30, në kafenet e Tiranës, diskutoi për politikën globale me më shumë kompetencë se sa në ato të Washingtonit. Kjo është paka shumë gjykimi i mbretë se... Me gjitha të, a duhet shqetësohet Kosova pas të rreqës së trupave amerikanë? Shko, unë nuk besoj që kjo është një skenar që ndodhë. Kosova, në këto zhvillimet e fundit, dhe zhvillimi më rëndësishëm për Kosovë është dialogu, duhet me çdo kusht ta forcoj marrëdhënien me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe Vjosa Osmani, presidenti i Kosovës, ka bërë shumë mirë që e ka dhënë këtë garanci. Qeveria e Kosovës gjithashtu ka bërë shumë mirë që ka dhënë garanci. Zoti Kurti, i cili është kritikuar për marrëdhënien të ftohta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duhet dalë ta shpalli publikisht këtë rreshtim me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu që në këtë kuptim, dhe Zoti Kurti në kuadër të dialogut me Serbinë, që është zhvillimi më i rëndësishëm që lidhet me Kosovë, duhet t'i forcojë këto marrëdhënie. Duhet t'i forcojë marrëdhëniet me Shqipërinë. Kosova në kuadër, në optikën e dialogut, duhet të forcojë marrëdhëniet me Perëndimin, në klapa me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe me Shqipërinë. Në këtë kuptim,
polemikat që po ndodhin në lidhje me këngëtarin e famshëm kroato-serb. Se në fakt kjo është një dilemë, kur e ke babën kroat dhe nënën serbe, duhet që është serb apo duhet që është kroat? Dhe janë polemika të cilat janë ushqyer artificialisht nga qendra të caktuara politike. Për të nxitur çfarë? Për të nxitur distancimin midis dy pjesëve të kombit. Ky është se sa kohë që janë spontane, janë bukura. Sa kohë që janë të konstruktuara nga qendra politike, për treguar, shikoni se Rama është pro-serb, se Shqipëria është pro-serb, se ata dëgjojnë Cecën, se ata dëgjojnë, janë antikomtare në frymëzim, por unë besoj që energjia, forca, vllazëria që ekziston mbi 40 pjesë të kombit është e patundshme, pavarësisht këtyre incidenteve. Por ajo që mund të jetë mbrapa frymëzuesve të këtij debati artificial, është problematike. Domthonë, pse duhet që Shqipëria apo dhësi caktuar të Shqipërisë apo janë asjeta u dhësi caktuar këso të merren me kush qeveris në pjesën tjetër të kombit. Domthonë, se ka konstruksione të cilat mundohen që ti distancojnë, të fusin po themi sa më shumë helm mes dy palëve. Sot Shqipëria me Kosovën duhet të jenë bashkë dhe kjo që ka bërë Shqipëria me Kosovën, po më duket edhe Maqedonia e Veriut e ka bërë të njëjtën gjë, është diçka e jashtëzakonshme. Ne duhet që simbolikisht apo cilësisht të jemi në krah të Amerikës. Kështu që këtë kuptim, të dy zhvillimet janë zhvillime pozitive, edhe që Kosova edhe që Shqipëria kanë shprehur disponibilitet. Jo, sensori si gjë të jashtëzakonshme, për çfarë do thotë kjo për Shqipërinë? Vërtet në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po, shikon, atë që kanë thënë shumë kolegë të mi, në lidhje me përfitimet e Shqipërisë, presje, përfitimet e Zotit Rama apo sa qeveria, janë të vërteta. Shqipëria përfiton në pikpamje të subjektivitetit ndërkombëtar të saj. Shqipëria krijon një lloj borxhi, do Shtetet e Bashkuara krijon një lloj borxhi përkundrejt Shqipërisë që ta ndihmojnë në një çështje tjetër, për shkak se ne kemi qenë të parët që u gjendëm në një situatë vështirë. Kështu ka ndodhur sa herë që ta zëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës kishin nevojë për të krijuar një front ndërkombëtar për të filluar luftën në Irak. Dhe atëherë shumë vende bashkimtare europiane ishin kundër. Nuk i besonin informacionet që Iraku kishte armë për ta marrë ose po zhvillonte armë për ta marrë. Shqipëria tha po ndër të parë, dhe ishte pozitive. Shqipëria, qoftë me qeverinë e Zotit Berisha, qoftë me qeverinë e Zotit Rama, ishin pro për strehimin e iranianëve që ishin deri më atëherë në kamp afër rajonit Camp Liberty. Kjo është pikë force e Shqipërisë. Ne s'kemi se për çat jemi tjetër të dobishëm për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, përveç se për borxhe të tilla. Po përfitohen Rama. Por tani ne nuk mund të ndajmë dot. Rama është sot në krye të Shqipërisë. Po të ishte Berisha do përfitonte Berisha. Por ky është një diskutim meskin. Nëse ne do fokusohemi dhe themi që për shkak se përfiton ai, atëherë kjo është gjë e gabuar. Ky është një operacion kompleks, ka pluset dhe minuset. Por, në një lexim tërësor, kjo është një vepër, si që thash, morale, është politike, është veprimi duhur ndërkombëtarisht dhe nga këndështimi ndaj ndërkombëtarëve, është një shlyerje borxhi që ne ja bëjmë bashkësisë ndërkombëtare në fund-fundi që ka qenë bujare me ne në shumë momente të historisë sonë moderne. Ka qenë në 10-ën, në 91-in, ka qenë në 99-ën, luftën e Kosovës, ka qenë në 2007-ën pavarësinë. Shko, Kosova për shembull, askush po e vëre me shumë kështu pavarësisht me shumë trishtim në fakt që Kosova nuk përmend faktin që Afganistani ishte ndër shtetet e para bashkë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që e njohu Kosovën. Për te fakti që ishte një qeverisje po themi satelite e amerikanëve. Por në kohën kur bota islamike, shtetet islamike të rëndësishme nuk e njohën Kosovën për një kohë bukur të gjatë, Afganistani, po të shikoni listën e shteteve njohëse, është ndër të parat shtete që ka njohur. Kosova ka detyrim edhe për këtë arsye që ta mbështesi Afganistanin. Faleminderit edhe unë faleminderit në studion tonë. Faleminderit dhe ju të nderuar shikuesi që na ndoqët në këtë bisedë. Shkëputemi për pak publicitet, kthehemi vetëm pas pak me lajmet.